Mirë, po nuk është problemi i mësimdhënies këtë teknik. Problemi të na është pedagogjik dhe psikologjik. Pedagogjik dhe psikologjik. E jo teknik mas pari. Problemi qëndron tek kontingjenti i mësimdhënies. mësimdhënies. Domethënë, ti nëse nuk ke laborator të kimisë, kërkosh nuk ndalë ti me marrë nga shtëpia pak ufull, apo, me shpjegu acidet, me marrë një letër lakmusi me kjo që ndryshon ngjyrën e tij, me bë atraktive, ose me marrë për shembull qumsht me gjetë laktozën, ose për shembull me marrë senet kuzhinës, që mund të bësh shkollën orën shumë atraktive, e madje me fol për acidet. Ku ai me po vetë që ndron letër lakmusi ngjyrën, acidin ngjyrën bazë. Kur ta kushton i kemi të kuzhinës ato janë. Kjo na çon te konstatimi shqetësues që dhat zoti Sali Ajmeri që mësimdhënia nuk po nxit inkurajim tek nxënësit, nuk po ndërton raport atraktiv të dëshirës. Që ta sqaroj më mirë, këtë them kështu, unë nuk du mi fajsuar shqiptarë, se ne kemi mësimdhënës shumë të mirë. Po mësimdhënësi mendon që nëse është i përgatitur vetë, është shumë i përgatitur vetë, mendon që është kry puna, jo, sepse nuk mjafton me qenë i përgatitur vetë, po plason të ja diturit e nxënës. Sa kanë mundësi që ta nxënës me absolut diturin që t'ja plason. E tash me plason në mënyrë konservative si përpara, fëmijët nuk dëgjojnë, sepse kanë telefon me veti. Do të qenë tepër atraktiv në që fëmijën me boti ai të lumtoj vetë, edhe mandej të përgjigjet. Këtu na jemi në pis kemi dështu. Po prandaj këtu po shkojmë. Për shembull në pisja kemi mësuar teoremin e Pitagorës. Ai e din teoremin e Pitagorës. Mirë, po pisa tregon që qeni po në shkallë ku janë, sot me qendalësia e ty në shkallë në mënyrë që mos me taku kryt në tavan, ti kime përdor formulën e Pitagorës funksion qasoj. E fëmija jonë se përdor në atë mënyrë. Do demonstrim të shembujve. Të shembujve konkret, aplikimi, sepse kurikula jonë thot me bon fëmin kompetent. Me fitu ti kompetenca në matematikë, dhe me thonë me ditë formulën e Pitagorës, po me zbatu atë. Me fitu kompetenca në kvizë, dhe me thonë me ditë acitin edhe bazën formulën. Por me ditë si bashkëveprojnë ata, si fitohet kripa, pse fitohet kripa, çfarë lidhje formohen, treja, cilat janë lidhjet më parë. Praktikisht që nxënësi ta absorboj. Po absolutisht. Në mënyrë të qartë. Dhe kur na rrim këto mi bë, nuk kemi pas më dhunë në shkolla. S'kemi pas më probleme në shkollë. Nxënët kanë qenë tepër të fokusuar mësim, s'kam ju dollar mësimore. Nëse unë nuk jam atraktiv. Fëmijët si kanë sy të mu. Dhe ata bojnë diçka me vetë aty, sepse ata janë gjallë. Ata njerëztrimi për të energji, nuk janë si ne. Pra, varet këtë shkalla e motivimit, ne kemi kuptuar për shembull digitalizimin që të kemi laptopa, mandej të kemi një PowerPoint, që është në rregull, është lehtësim, mirë po kjo është përdorimi teknikës për metodë tradicionale. E përdor teknikën për mësimdhënie tradicionale, nuk është kjo mësimdhënie digitalizuar. Mësimdhënia digitalizuar është me nxënësin qendër, ku nxënësi vetë shtyhet me hulumtu. Edhe në fund i ballafaqojmë me ndihmën e grupe dhe mandej japim përfundimin. Dhe në orë mësimore shkon shumë bukur. Po ti kishim bot gjitha këtu, po them që i bojmë për një herë, po që për shembull në Prishtinë kemi filluar me disa shkolla, që bëjmë qenë shembull të mirë, atëherë arsimi jonë ishin ngrit ngadalë dhe mandej ishim marrë te mesi tabelës PISA sepse ju dini që rezultatet e kurrikullit nuk shihen për 2-3 vjet. Na hyjnë 10 vjet.